Përshëndetje dhe ja ku jemi sërish me java në fokus për eventet e javës në vijim. Kjo është java e parafundit e korrikut dhe ka aktivitetet të ndryshme duke njësur me teatrin. Ka pak aktivitetet për teatrin ku vlen për mëndat Smurfë dhe Gargamela, një shfaqje që vendoset në Shkodër dhe është për fëmijët nga qëndra komtare e teatrit për fëmijë. Të vijuar me filma të ndryshëm që do t'jepen gjatë kësaj jave, vlen të veçohen disa prej tyre. Do t'jepet do të vazhdoj programi 45 ditë me kineman shqiptare, që do t'jepet e kinemaja Max Velo në Laprak, ku do të ketë filma të ndryshëm të ndarë në 3 orare në orën 10, 16 dhe 19. Hyrja është e lirë për këto filma, ku do t'jepet filma bashkohor shqiptar. Për të vijuar me filma të ndryshëm që do t'jepet në kinema verore, duke njësër me Tirana Open Air të këzona Lishin në Tiran, Shato Faseli në zonën Prandajtit, që të ashtu dhe një kinema tjetër që ne kemi njësër të promovojmë që është kinemaja Suenjo që ndodhet në zonë Ranën së Hedhun në Shëngjin. Që të ashtu filmat të tjerë dhe shfaqe filma që vlenë për mundet lidhe me Dokufesti. Në Dokufesti është një festival filmi që ju e njini shumë mirë që zhvillohet në Prizren, çdo gusht dhe më parë ai bën një preview të edicioneve të mëparshme të filmave të dhënë. Dhe do të ketë këtë takim të mbajtur në Tiranë në Shkodër, ku në Tiranë do të jetë në datën 24 në zonën e Tirana Open Air dhe në datën 26 do të jetë në qytetin e Shkodrës te Beden Stationi, ku do të ketë ndërthurje dhe me muzikë me DJ lokal, kryesisht që jetojnë në zonën e Shkodrës. Dy filmat e tjerë që vlen përmenden do të jenë filmi Les Choses de la Vie, që do të jepet tek Amfiteatri Antik në Durrës në kuadër të programit të filmave që po jepen nga Akademia e Filmit Marubi. Kjo do të jetë dhënë tek Amfiteatri Antik në Durrës dhe hyrja do të jetë lirë. Gjithashtu një film tjetër që jepet do të jetë Partizani Vogël Velo, që do të jepet Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave, një film i restauruar i cili jepet pranë kinemas hapur të këtij institucioni, gjithashtu në datën 25 në orën 20:30. Gjithashtu hyrja është e lirë. Një tjetër film dokumentar do t'jepet të Shkodra Art House i quajtur Bilali, një film dokumentar që do t'jepet në datën 27 korrik të Shkodra Art House. Se përket muzikës, koncerteve apo festivaleve të ndryshme, do të ketë disa akt për gjatë javës dhe fundjavës. Duke njësur me festivalin ndërkombëtar të muzikës së dhomës, që zhvillohet nga data 3 deri në datën 25, ku në datën 23 ka patur koncertin e tij te Katedrala Santa Lucia në Durrës me hyrje të lirë, kryesisht i mbështetur nga ambasada austriake në Shqipëri. Duke vazhduar me dy festivale që mbahen në dy qytete të ndryshme, që janë Maratona Bebeve që do të mbahet në Pogradec dhe Solar Music Festival që do të mbahet në Saran. Të dyja do të mbahen për gjatë fundjavës, nga data 25 deri në datën 27 Maratona Bebeve që do të jetë një aktivitet komplet ndryshe që përfshin dhe fëmijët, muzikë dhe do të jetë kryesisht familjar dhe do të ketë këtë maraton e lezetshme të bebeve nga 6 muaj deri në 2 vjeç. Dhe gjithashtu do të jetë edhe Solar Music Festival që ka edicionin e tij të dytë dhe mbahet në Sarand nga data 26 deri në datën 28, ku do të ketë koncerte, ku do të jetë hyrje e lirë, do të ketë koncert në anije, ku do të jetë me bilet. Dhe do të ketë pa fund DJ kryesisht ndërkombëtar, po pa të nuk mungon as DJ-t lokal dhe vëndas. Për të vijuar me baletin Uni që do të jepet në qytetin e Durrësit, në datën 26 është Liria në Durrës dhe hyrja do të jetë e lirë. Një koncert tjetër do të jetë Melodia Korçare në Petkun Simfonik, do të mbahet në qytetin e Korçës, në zonën e Drenovës, dhe do të ketë një koncert nga këngëtare Bledi Polena së bashku me orkestrën simfonike të forcave të armatosura që do të mbahet në datën 28 korrik në orën 20. Se përket ekspozitave, janë të hapura disa ekspozita dhe përgjatë kësaj jave në hapur dhe disa të tjera. Vjen përmendur disa prej tyre. Ekspozita e Andy Warhol të Galeri Arti në Tiranë do të jetë hapur deri në datën 5 gusht. Ekspozita The Feminine Earth Tool të Bazament Art Space do të jetë hapur deri në datën 13 shtator. Për të vijuar me ekspozitën nëpërmjet të Galeria Gurgur në Petrel, që do të jetë hapur deri në datën 7 shtator. Tirana Photo Festival do të jetë hapur deri në datën 25 korrik tek Parku Rinia në Tiranë. Ekspozita Times Things Take Time nga Magnum Photos do të jetë hapur deri në datën 17 gusht tek Kot Kryeministri. Gjithashtu është hapur dhe ekspozita tek Piramida deri në fund të muajit korrik.
Dhe këtë javë është hapur ekspozita Reflektim mbi pasurimin vibruas të artit shqiptar gjatë shekullit të 20, që është një galeri lëvizëse nga Galeria Kombëtare e Arteve, dhe këtë herë vendoset në Galeria FAB në Tiranë nga data 23 korrik deri në datën 15 gusht. Një ekspozitë tjetër që hapet është dhe ekspozita në qytetin e Shkodrës, e quajtur Ngjyrat e Josefinas, dhe hapet e Biblioteka Marim Barleti në Shkodër në datën 26 në orën 20. Se përket takimeve të mbajtura apo konferencave të ndryshme, vlen përmendet disa prej tyre. Presura për Tirana Photo Festival ka mbajtur një takim dhe workshop të organizuar në ambientet e saj në datën 22 në orën 10. Gjithashtu është mbajtur dhe takimi me Tudasht Meik, cikle takimesh për emigracion e diaspore mbajtur të shtëpia antropologjisë, që është një organizim i ri që flet për antropologjin nga studiues të ndryshëm shqiptar që kanë hapur këtë cikl diskutimesh lidhur me emigrimin dhe diasporën. Gjithashtu është mbajtur një simpozium për Martin Camaj në 99 vjetorin e tij të lindjes nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit, dhe është mbajtur në datën 23 tek Hotel Tirana International. Gjithashtu është mbajtur dhe një aktivitet për 90 vjetorin e aktores Adivia Alibali, e cila u bë e famshme për rolin që ka luajtur të Mamica Kastrioti tek filmi i par i bërë për Skënderbeu në Shqipëri, e cila është mbajtur te arkivi shtetëror i filmit në Tiranë në datën 23. Për të vijuar me jetën e natës, patjetër nuk mund të mungojnë aktivitetet e jetës natës, muzika live, festa të ndryshme në pishina, kudo në Shqipëri duke nisur me Tiranën, tursin, Shkodrën, Vlorën, Korçën, apo të gjithë zonën e Bregdetit nga Vlora deri në Saran, duke përfshirë Ksamilin, Ndërmiun edhe të gjitha zonat e tjera. Për këto aktivitete dhe më shumë, ju ftojmë shumë që na ndiqni te Kalmen Arti, vëni pjesë të aktiviteteve tona. Ju falenderojmë shumë që na ndiqni dhe jeni ndjekës tan besnik. Faleminderit shumë dhe shihemi në video të tjera. Pushime të mbarë.